Në Elbasan do të mbahet kampionati europian i basketbollit. Lidhemi me Bruna Kërçukun për të mësuar më shumë. Përshëndetje Bruna, kur do të mbahet ky kampionat dhe kush do të marrë pjesë? Ju përshëndes, në fakt për herë të parë në Elbasan do të mbahet kampionati europian i basketbollit U18. Pallati i Sportit Tomor Sinani është gati për të pritur një ndeshje të tillë të rëndësishme me karakter ndërkombëtar. Pas stadiumit Elbasan Arena, që ju kujtoi ishte i pari në Shqipëri që priti aktivitete të tilla ndërkombëtare, tashmë edhe Pallati i Sportit është bërë gati dhe në datat 23 deri në 28 korrik do të presë skuadrat europiane për zhvillimin e këtij kampionati. Skuadra kombëtare ndërkohë 18 prej disa ditësh po stërvitet në ambientet e Pallatit të Sportit dhe edhe pse është shumë herët për të folur, është gati të synojë edhe fitore. Faleminderit Bruna Kërçukun.